Jeni me Ditari në orës 9, vetëm pas pak do të ndiqni. Reforma zgjedhore vazhdon si kundër edhe puna e ndarë e parlamentit dhe opozitës kryesuar nga Partia Demokratike jashtë. Grupet e punës zhvillojnë sot mbledhjet e radhës. Pas fondit monetar ndërkombëtar dhe bankës botërore, edhe qeveria ul parashikimin për rritjen ekonomike nga synimi fillestar 4.3%, tashmë shpresohet mbyllja e vitit me 3.4%. Qarkullimi me mjetet e transportit publik në Tiranë nuk është makthi qytetarëve vetëm në ditët me shi. Rritja e çmimit nuk e ndryshoi situatën me vonesat e autobusëve në stacione, mbi ngarkesën e tyre dhe ajrimin e vështirë. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se vini edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt. Jeni me Ditari në orës 9, ku si çdo ditë tjetër do të keni mundësi të merrni raportime, informacione shtesë që vijnë nga aktualiteti, politika dhe jo vetëm. Pedagogët ngren alarmin se gjua shqipe është në urgjencë kombëtare, studentët nuk njohin më as kohët e foljeve, profesorët e gjuhësisë kërkojnë nga qeveria politika konkrete për mbrojtjen e saj. Krimet e rënda ndryshuan akuzën ndaj Suel Çelës në gjykimin për përplasjen e famshme me polici në tregun agro-ushqimor në Elbasan. Nga tentativë vrasje të një punonjësi të policisë, prokuroria i kërkoi gjykatës që të shpallë fajtor për kundërshtim të punonjësit të policisë. Byllisi nuk është më surprizë në kategorinë superiore, ballshiotët mundën vllazni në Shkodër me rezultatin 0-1 në javën e 11 të kategorisë superiore. Energjetika për shkak të thatësirës këtë vit renditet si sektori që po ndikon më keq në ecurinë e ekonomisë, edhe pse rreshtet që kanë nisur së fundmi tregojnë për një përmirësim të situatës në kaskadën e lumit Drin. Rreshtet e fundit të shiut që kanë përfshirë vendin dhe veçanërisht ato mbi pellgun ujëmbledhës të lumit Drin kanë përmirësuar ndjeshëm situatën hidroenergjetike. Sipas të dhënave të korporatës elektroenergjetike shqiptare, niveli i prurjeve në kaskadë ditën e hënë arriti në 525 m3 për sekond. Intensiteti i lartë i rreshjeve ka krijuar nevojë për vëmendje të shtuar, veçanërisht për hidrocentralin e Komanit, të dytin në vend për nga madhësia, i cili ka një prurje 2.8 herë më të lartë sesa mesatarja në këtë periudhë. Ndërkohë heci i Fierzës, që mban peshën kryesore të prodhimit në vend, aktualisht ka mbyllur portat dhe nuk përprodhon energji për të rritur nivelin. Sipas Kesh, deri në fund të muajit parashikohet një përmirësim i ndjeshëm i rezervës energjetike me rreth 150 gigavator, apo rreth 2 ditë më shumë konsum. Prodhimi më i lartë i energjisë do të krijojë një frymëmarrje edhe për arkën e OSHE, e cila në 9 muajt e parë të vitit importoi rreth 127 milion euro energji. Pas fondit monetar ndërkombëtar dhe bankës botërore, tashmë edhe qeveria ka ulur parashikimin për rritjen ekonomike. Në fillim të vitit, Ministria e Financave kishte parashikuar se ekonomia do të rritej me 4.3%, por Ministria Denaj deklaroi në parlament se do të synohet niveli 3.4%. Rreth 2 muaj përpara mbylljes së vitit buxhetor, qeveria rishikon në rënje rritjen ekonomike. Sipas qeverisë, ekonomia këtë vit do të rritet me vetëm 3.4%, nga 4.3% që ishte parashikimi në fillim të vitit. Më herët edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore rishikuan në zbritje rritjen ekonomike. Ky ritëm më i ulët i rritjes ekonomike sa i parashikuar për këtë vit, ka rritur edhe përgjegjshmërinë për të parë ritmin e rritjes të këtij viti, duke korrigjuar atë në 3.4% në përfundim të këtij viti. Sigurisht, kjo do sjellë një efekt negativ edhe në nivelin e të ardhurave ndaj parashikimit. Kryefinancieri Anila Denaj ka folur edhe për detyrimet e prapambetura, sipas saj të trashëguara që prej vitit 2000, ajo ka paralajmëruar masa ndaj institucioneve që kanë krijuar këtë borxhe.
Për ato institucione të cilat nuk kanë zbatuar ligjin dhe janë në shkelje të plotë të detyrimeve si ndaj punonjësve të tyre, janë njëkohësisht çuditërisht të njëjtët subjekte të cilët janë në problematika dhe me detyrime të tjera ndaj shtetit. Dhe ndaj tyre sigurisht do merret mas. Ashtu sikurse edhe ndaj punonjësve të cilët kanë lejuar këto akumulime me detyrime. Rishikimi i rritjes ekonomike, që është edhe një ndër treguesit kryesor të ekonomisë, u njoftua nga Ministri e Financave në seancën plenare, ku po kalon për miratim akti normativ i buxhetit të këtij viti. Ky draft parashikon rialokimin e rreth 3 miliard lekëve nga projektet me ecuri të ngadalt drejt atyre që kanë pasur progres më të mirë dhe që qeveria synon t'i nxjisë. Qarkullimi me mjetet e transportit publik në Tiranë nuk është makthi qytetarëve, jo vetëm në ditët me shi. Rritja e çmimit nuk e ndryshoi situatën me vonesat e autobusëve në stacione, mbi ngarkesën e tyre dhe ajrimin e vështirë. Me mijëra banor të Tiranës qarkullojnë çdo ditë në 16 linjat e autobusëve. Trafiku është një prej problemeve më kryesore si për automjetet private, ashtu edhe ato të transportit publik, ku edhe autoambulancat mezi përshkruajnë pak kilometra. Hapni rrugën. Mjetet e transportit publik përdoren në çdo stin, në gushtin e nxehtë, në shtatorin kur nis mësimi në shkolla, apo edhe këtë fillim nëntor me shi. Disa qytetar pajisen me abone, ku janë shtuar dhe element të sigurisë, ndërsa shumë të tjerë paguajnë 400 lekë të vjetra për çdo lëvizje me urban. Nëse në Rom me 1.5 euro një qytetar mund të udhtojë deri në 100 minuta në çdo linjë autobusi, në kryeqytetin e shqiptarëve duhet paguar shumë shtrenjtë. Le të provojmë të përshkruajmë 1.8 kilometra në Tiranë. Drejtoria e Policisë të Tiranës është destinacioni që duhet të arrijmë. Nisemi me operatorin ton nga stacioni i Tiranës së Re, që ndodhet te Fakulteti i Shkencave të Natyrës. Nisin ankesat e para. Për shkak të grumbullit të madh të qytetarëve që ndruan këtu në qendër të Tiranës, ata që presin autobusin fillojnë të ankohen. Disa të japin bilet, për shembull fatorinët, më ka rastis mu. Jo, trafiku njerë, vonesat janë në stacion. Shumë skandaloze është, sepse unë bëra 1 orë e 20 minuta nga La Praga këtu. 1 orë e 20 minuta. Unë kam orar me shku me marrë analizat, për shembull. Dikush tjetër flet vetëm jashtë kamerave. Autobusave si u duket? Skandal duket. Jo çdo kush di të orientohet në kaosin e Tiranës. Autobusët mbushen plot të gjithë. Udhëtimi vijon me linjën e Celitës, por kamerat nuk janë të mirëpritura për herë, ndaj tentativa e parë dështon. Në autobusin tjetër paguajmë 800 lekë për 2 persona. Pasagerët kanë nevojë për ajër. Për shkak të një të papriture qëndruam te ish parkurinia, ndaj udhëtimi vijon me unazën. Nxënësit sapo kanë mbaruar mësimin dhe një pjesë e administratës ka dalë nga puna, ndaj unaza është plot. Dhe pas më shumë se 1 ore mbërrim te stacioni drejtorisë së policisë të Tiranës. Kemi harxuar në total 2400 lekë të vjetra. Gens Kojdeli, drejtori i përgjithshëm i projekteve strategjike dhe zhvillimit ekonomik në Bashkinë e Tiranës, pranoi problematikën e madhe të transportit publik, por siç u shpreh ai, Shqipëria ka çmimin më të ulët të biletës në rajon. Ai mohoi një projekt për rritjen e çmimit të biletës sërish, por Bashkia nuk përjashtoi mundësinë që qytetarët e Tiranës të paguajnë në formë takse për një transport publik më cilësor. Ja çfarë tha zyrtari i Bashkisë sot tek dita jon në A2CNN. E ndjekim. Tirana ka çmimin më të lirë të biletës, proporcionalisht dhe nominalisht, në rajon, me të gjithë çfarë kemi përdallë. Malizi, Moldavi, Kosovë, Maqedoni, dhe për sa i përket sa para merr qytetari mesatar për kashis sa paguan transportin, po dhe në vleftën nominale. Më afër nga të gjithë kemi Prishtinën. Në Prishtinë paguhet 50 eurocent, pra 64 lekë, për të marrë një herë autobusin, tek ne paguhet 40 lekë.
Kostoja mesatare nëse ti merr abonen, zbret poshtë 20 lekëshit, pra poshtë 200 lekëshit vjetër fakt. Pra, nafta kushton njësoj, autobusët si vlerë kapitale për t'i blerë të rinj kushtojnë njësoj, po bileta është me lira. Por çmimi, nuk i përgjigjem nëse do të flasim për kilometër të udhëtuar, sepse Të lutem. ai udhtoi 1.8 kilometra, domethënë nuk bëri 2 kilometër dhe pagoi 2.4. Ne dim situatën se sa e vështirë është, sa problematike është dhe sa punë duhet që ne ta rregullojmë sistemin. Tani diskutimi që po bëj është ky. Është bileta më e lirë në rajon, kostot janë njësoj, me përjashtim të kostove të kraut punës, që nuk janë drastikisht të ndryshme, kostot e tjera janë njësoj, por të ardhurat nuk janë njësoj. Prandaj ne këtë e dim. Tani, ju pyesni me drejt, do rrisni biletën? Jo. Ka një alternativë tjetër që duhet diskutuar. I gjithë sistemi publik i transportit në Ballkan, në Europë po, është i subvencionuar nga shteti. Pra paguhet me para nga bashkia specifike, i jepet para që operatorët përveç që të mbledhin lek para nga qytetarët dhe incentivojnë nga bashkia. Ne paguajmë 0 lek. Pra kontribuentit shqiptar, taksapaguesit, sistemi i transportit publik i kushton 0 lek. Dhe ka nevojë për një debat publik. Ndërsa gjuhëtarët japin alarmin se Shqipja është në urgjencë kombëtare. Ata i kërkojnë qeverisë të marrë masa konkrete për mbrojtjen e saj nga keqpërdorimi. Pedagogët e gjuhësisë tregojnë për A2CNN masat që duhet të nisin nga shkollat me ndarjen e gjuhës nga letërsia si dhe trajtimin e mësuesve për secilin profil. Shqipja është në rrezik. Gjuha kombëtare po u keqpërdoret nga mosdia. Mjafton të shkosh në Fakultetin Histori Filologji për të kuptuar se si do t'jenë mësuesit e ardhshëm të Shqipës, por dhe të profileve të tjera. Studentët pranojnë publikisht mangësitë e mëdha. Në përdorimin e foljes zakonisht janë pak kohë të ngatruara dhe nuk arriti përputh dot. Të pakryer me të kryerjen e thjeshtë? Po. Për shembull, foljen mësoj, si e bën ti në të pakryrën? Varet nga fjalia, do me thënë në një fjali mund të përdor të kundërtën e asaj që është. Si bën në të pakryrën folja mësoj? Në të pakryrën mësova. Po në të kryerjen e thjeshtë? Mësoja. Është e kundërta në fakt. Ja. Nëse dikush më thot fillo zgjedhësh të folja në këtë kohë, unë mund të bëj dhe në këtë mënyrë mund të bëj një gabim sepse ngatroj me një kohë tjetër. Po ma zgjedhoj një folje në të kryerjen e thjeshtë. Unë dua. Qëse më thoni fillimin nuk vazhdoj. Dua. Të kryerja e thjeshtë mos e kam shumë vështirë. Për gjuhëtarët, Shqipja është në urgjencë kombëtare, të njohur me mangësitë e mëdha të brezit të ri dhe jo vetëm. Pedagogët e gjuhësisë kërkojnë nga qeveria politika konkrete për mbrojtjen e saj. Kjo situatë urgjencë gjuhësore vërehet tashmë jo vetëm në media, vërehet në të themi në nivele të frikshme në politikën shqiptare, e ne vëmë re për fat keq edhe me studentët tanë, e shohim tek mësuesit në shkolla. Pra, shteti duhet të orientohet, të ndërtoj politika serioze për mësimin, zotrimin e shqipes në të gjitha nivelet. Pedagogë dhe studiues të gjuhës propozojnë ndarjen e shqipes nga letërsia që në arsimin e detyruar e deri në provimet e maturës shtetërore. Kjo lëndë sipas tyre duhet jetë e detyrueshme edhe në universitete. Në pjesën më të madhe të fakulteteve si lëndë me zgjedhje, po pse jo, në disa fakultete që janë dhe më specifike dhe që kanë programe të mësuesisë, pse jo të mos përfshihet një lëndë me detyrim. Gjuha shqipe duhet hyjë me si lëndë e veçantë, me orë të veçanta dhe duhet jetë detyrimisht provim shteti, pra gjuhë shqipe. Është tjetër gjë zotrimi i letërsisë, është tjetër gjë zotrimi i gjitha lëndëve, shumë të rëndësishme të gjitha këto, por gjuha është në themel të kompetencave të çdo individi. Prej ditësh gjuhëtarët po japin alarmin për rrezikun e shqipes nga keqpërdorimi, si në të shkruar ashtu dhe në të folur. Nëse nuk do të dëgjohet zëri tyre, të tilla ligjërime do t'i kemi më të shpeshta, nga auditoret e klasave deri në foltoret e parlamentit. Kur korporata identifikon prona shtetërore me interes për të realizuar projektin investimin, i propozojnë Këshillit të Ministrave transferimin e tyre për korporatën. Delegacioni i platformës kujtesës dhe ndërgjegjes europiane ndodhet aktualisht në Shqipëri në kuadër të mbledhjes të 9 vjetorit të Këshillit të Antarëve, organizuar kjo në bashkëpunim edhe me Institutin për Demokraci, Media dhe Kulturë në Shqipëri.
Ky takim do të ofrojë mundësinë 50 përfaqësuesve ndërkombëtar, aktorë të ndryshëm që punojnë në fushën e ballafaqimit me të shkuarën, të vizitojnë vende të ndryshme të kujtesës në Tiranë, Shkodër dhe Lezhë. Gjatë vizitës studimore në Shkodër është prezantuar edhe ekspozita Totalitarizmi në Europë, te vendi i dëshmisë dhe kujtesës. Ndërkohë publiku shqiptar do të njihet gjithashtu me totalitarizmin në Shqipëri, Estoni, Letoni, Lituani, Poloni, Gjermani, Holland, Çeki, Slovaki, Rumani dhe Bullgari, disa prej qendresave të diktaturës. Në një komunikim me ne në këto momente do të jetë pikërisht në vash të aktiviteteve, ndërkohë që ato vazhdojnë, drejtoresha e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë, zonja Jonila Godole dhe përfaqësuesi i delegacionit ndërkombëtar të kujtesës dhe ndërgjegjës europiane, të cilët do të bashkëbisedojnë pikërisht me kolegen ton Luela Myftari. Luela, mirëmëngjes, mirë se vini, linja për ju. Mirëmëngjes, Alba. Në fakt jemi këtu në Tiranë tashmë, aktivitetet kanë nisur këtu, e jemi në kuadrin e asaj që do duhet bëjë edhe Shqipëria për kujtesën edhe për totalitarizmin. Në një farë mënyre është një iniciativë të cilën mundet fare thjesht na shpjegoj zonja Godole, e cila ka ftuar këtë delegacion në Shqipëri. A mund të themi diçka më shumë pse kanë britur në Shqipëri dhe ku jemi me procesin? Po, në fakt, platforma me gjithë antarët e saj mblidhen vit pas viti në njërin nga vendet ku vinë antarët. Vitin e kaluar unë propozova që të vini në Shqipëri, duke qenë që në Shqipëri kemi shumë probleme, si kurse ne dim që të gjithë, dhe për 30 vite, ende nuk kemi pasur një ballafaqim të vërtet me të shkuarën, ende nuk dihet se kush është përgjegjës për krimet që i janë kryer gjatë komunizmit, ende aty ku varen portretet e martirëve për demokracinë, aty varen mbase edhe portretet të atyre personave që mund të kenë qenë, po themi, persekutorët e martirëve. Pra kemi një lloj kaosi dhe kemi një lloj, le ta them, paqartësie se çfarë ka ndodhur në këto 45 vite dhe kush është, po themi, përgjegjës për ato që ka ndodhur në 45 vite, se ne e dimë në fakt se çfarë ka ndodhur në 45 vjet. Duke ftuar platformën këtu, e cila ka mbi 65 antar në vende të ndryshme të botës, synimi i jonë si DMC ishte që ta përdorim natyrisht të vizite edhe si një mjet presioni, si një mjet po themi ndaj organeve vendimarrëse, të cilat duhet që një herë e mirë, po themi, të ndajnë shapi nga sheqeri për sa i përket historisë son, të merret veç se kush kanë qenë viktimat dhe kush kanë qenë përgjegjësit, por nga ana tjetër, pse jo, edhe të provokojmë debat mbar shoqëror se si duhet që ta trajtojmë të shkuarën dhe të ballafaqohemi me të, duke qenë që këtu kemi vende, kemi përfaqësues nga të gjitha vendet ku kemi pasur sisteme totalitare, si komunizëm ashtu edhe nazizëm, po themi fashizëm. Kështu që duke mësuar nga përvoja e tyre, mundemi që edhe ne të ndikojmë në një farmase tek debati, por edhe tek po dhe në përfundimisht duhet marrim një vendim si do flasim për të shkuarën. Historia nuk bëhet nga lart, historinë nuk e bën dot qeveria me urdhër. Historia bëhet bazuar te faktet dhe ne të gjithë duhet jemi të interesuar që ato të dalin në shesh. Në fakt, këta delegat kanë disa ditë në Tiranë. Si ka shkuar si proces? Janë njohur me detaje të reja, me qytete në cilat ka pasur histori totalitare, po themi? Jo qëllimisht, vizita e këtij delegacioni ka nisur në Shkodër, në kuadër të një ekspozite të madhe që ne paraqitëm aty, ekspozita mbi, le ta themi, totalitarizmin, që për herë të parë vendet të cilat kanë pasur, po themi, regjime totalitare, në këto vende kemi në ato pak postera që janë paraqitur aty, po kemi për herë të parë me emër, me figurë dhe me shifra kush janë përgjegjësit për krime dhe çfarë krimesh janë kryer. Kjo është herë e parë që një gjë e tillë vjen në Shqipëri, pra ku thuhen autorët edhe pse ata kanë një rol, le ta themi, negativ në historinë e gjithë këtyre vendeve. Ekspozita ka vite që shëtit në gjithë Europën, edhe në Parlamentin Evropian. Për herë të parë ekspozitës i bashkojnë posterat për Shqipërinë. Ekspozita do të jetë në Shkodër fillimisht, në javët në vazhdim dhe pastaj do të vi në fillim të vitit tjetër në Tiranë, edhe për publikun, po themi, të kryeqytetit edhe më gjerë.
Në fakt, Alba, do doja që të ndaja edhe mendimin e presidentit të platformës europiane të kujtesës në lidhje me atë çfarë po zhvillohet në Shqipëri dhe se si ka qenë ky proces. A është ky një proces i ngadalt për Shqipërinë? Jemi shumë vonë për të zbuluar disa të vërteta dhe për t'i bërë një thirrje kujtesës? Do më ndihmoj ndoshta përkthyesja që t'ia kalojmë pyetjen zotit Lukash. Dear Lucas, so they would like to listen about your experience here in Albania, coming here, and of course the work of platform and what we can get in here from your experience. Our platform wanted to organize the annual meeting of our member organization here in Albania because we would like to learn more about the tragic past of Albania, especially under communist rule. Platforma Europiane e Kujtesës dhe Ndërgjegjes donte që ta bënte takimin vjetor këtu në Tiranë, takimin e 9 vjetor, pasi dëshiron që të mësoj sa më shumë nga eksperienca tragjike e komunizmit në Shqipëri. Në fakt, a jemi ne vonë për këtë proces? Indeed, are we late about this process? Yes, if we could compare Albania with other countries which also suffered under communism, we can see some delays. But on the other hand, we can see a lot of efforts, especially by our friends here, both state institutions but also NGOs who are trying to change the situation because they share the same a feeling we have that without dealing with the past, it is not possible to build a really good future for our countries. Në fakt, vonesa ka, por nga ana tjetër ka edhe përpjekje nga miqtë tanë këtu në Shqipëri, nga institucionet shtetërore, por edhe organizatat jo qeveritare për të punuar në këtë aspekt dhe e inkurajojmë punën në fushën e ballafaqimit me të shkuarën. A ka një mesazh për institucionet shqiptare apo për ato që mund të punojnë mbi këtë çështje? Do we have a message about the institutions, the actors working in the field of dealing with the past in Albania? I think this message is a message, first of all, of support from our side. We would like to do as much as possible to support them, but I think what is maybe even more important, I think all of those efforts should have support here, both from the public opinion, but especially from the state, because it's also our experience in other parts of Europe that, of course, we need many actors in this field, but the state is a very important one, and the state should support such activities in the sake of modernization of the country and a better future. Mesazhi jonë në fakt në këtë aspekt do të ishte mbështetja që ne ju ofrojmë institucioneve që punojnë në fushën e kujtesës këtu në Shqipëri, por kjo nuk mjafton, sepse duhet edhe mbështetja vendese, mbështetja e shtetit mbi të gjitha, sepse nga eksperienca jonë duam që të ndaj me ju që është shumë e rëndësishme të kesh mbështetjen e shtetit kur bëhet fjalë për ballafaqimin me të shkuarën, nëse ne dëshirojmë që të krijojmë një demokraci moderne dhe një ardhmë akoma më të mirë për të gjithë ne. Ku qëndron ngërçi më i madh në shoqërinë shqiptare për të zbuluar këto të vërteta? What do you think? Where is the challenge in the Albanian society, in Albania in general, to discover all about dealing with the past? I think there are many challenges, and maybe it's not my role here to choose the most important one, but I think that, or I see in almost every field some challenges. In the field of education, for example, I think, of course, I know that such institutions like the Institute represented here by Yonira Godola is doing a lot of activities together with young generation, but I think that, for example, the schools themselves should be much more involved. Yesterday we saw a very important museum in Shkodra in the former prison building, but I think that Albania, not only Albania, need more such places. So
including or adding, I would like to add to this the problem of justice to the victims, the perpetrators who are not punished. So there is a lot to do, but I would like to say that in other countries this process is not finished. We still have an institution in my home country, in Poland, dealing with those problems. So this is a universal problem, but maybe because Albania suffered so much, even more should be done here. Ka shumë sfida, në fakt, shumë gërqe, ndoshta nuk më takon mua që të përmend se cilat janë më të rëndësishme, por sigurisht mund të rreshtoja disa. Për shembull, në fushën e edukimit është shumë e nevojshme të punohet në të njëjtën mënyrë ashtu sikur se bën edhe instituti që na ka sjellur neve këtu, që drejtohet nga Jonila Godole. Nga ana tjetër do të thoja që edhe diskursi duhet ndryshojë. Neve për shembull ishim dje në Shkodër, vizituam një vend kujtese, vendin e dëshmisë të kujtesës, por mendoj që më tepër vende të tilla duhet të ketë në Shqipëri që të kenë në fokus të rinj. Ky në fakt është një proces jo i lehtë dhe ka ende vende edhe në Europë që janë duke punuar në këtë aspekt. Kjo është një çështje universale, por ne thjesht duhet punojmë. Në fakt, në fund të këtij procesi, çfarë ndodh? Hartojnë një raport për Shqipërinë dhe më pas po themi hartojnë edhe një po themi program se si mund na ndihmojnë neve? Indeed, at the end of all this process, what do you think? Do we have to have a report on all this and a recommendation on how to deal with this process here? We are ready to share our experience, and I think in the future we will cooperate much more with our Albanian member organization, other institutions, and if our advice will be needed, we are more than happy to share our experience. But I would like to add that it's not about only about sharing our experience, but I would like to stress that we are also learning from the experience of our Albanian partners, because it's a mutual process, and if we support each other, we can achieve much more. So if there will be a need to prepare some kind of recommendations, we are ready to do it, but it's in fact mainly the decision of our Albanian partners if they need such an advice or not. Në fakt, ne jemi këtu për të ndarë eksperiencën tonë në mënyrë që të ndihmojmë të gjithë aktorët vendas që punojnë në këtë fushë, por nga ana tjetër ne gjithashtu mësojmë nga procesi këtu në Shqipëri. Nëse do të jetë e nevojshme që ne të bëjmë disa rekomandime, sigurisht që ne do t'i bëjmë dhe do t'i ndihmojmë aktorët në fushën e kujtesës në Shqipëri, por kjo nuk do të ishte mjaftueshme, pasi edhe shteti duhet të ndihmojë në këtë aspekt. Në fakt do doja ta ktheja bisedën tek zonja Godole për të na shpjeguar se cilat janë eventet dhe aktivitetet që do të jetëzohen, po themi, pas kësaj interviste. Çfarë do të ndodhë më pas? Po, në fakt ka një takim me dyert të mbyllura sot paradite që janë zgjedhjet e platformës, pra zgjidhet, po themi, bordi drejtues, siç e ka çdo institucion, po themi, që funksionon me një bazë anëtarësie të gjerë. Pas asaj do të ketë takime të hapura publike sot edhe nesër në mëngjes, këtu në Hotel Tirana, me aktorë të kujtesës, me institucione të cilat mund të vinë dhe të paraqesin punën e tyre, pse jo, nëse kanë interes, edhe të antarësojnë në këtë platformë. Sa më shumë institucionet jemi aty, aq më mirë është, aq më shumë mësojmë nga përvoja e njëri tjetrit dhe aq më mirë mundemi që ato që mësojmë, po themi, nga përvoja të tjerëve, t'i zbatojmë në Shqipëri. Një aktivitet i rëndësishëm tjetër do të jetë nesër paradite, ose ta them nesër në drek, në Kuvendin e Shqipërisë, ku një delegacion i platformës do të takohet me deputet që janë në Parlamentin e Shqipërisë për momentin për të theksuar edhe një herë nevojën që ka ballafaqimi me të shkuarën, por edhe për të parë mundësi, duke qenë që do kemi takim me Komisionin e Ligjeve për të parë mundësinë se si nga ana ligjore mundet të vendoset drejtësia në një vend ku edhe sot e kësaj dite, pas 30 viteve në demokraci, ende nuk kemi pasur as edhe një proces të vetëm
i cili do të vinte, po themi, do të vinte përpara përgjegjësisë, le ta themi një persekutor dhe do të qetësoheshin kështu dhe po themi të mbijetuarit e atij sistemi, thjesht që do të mendonin që gjithë sakrificat e tyre nuk shkuan kot, ja që mund të ketë një drejtësi nesër. Kështu që ky është një ndër takimet e rëndësishme, do thosha unë, që platforma ka parashikuar, si edhe e thash, dhe takimet e tjera me aktorët e interesuar që punojnë në Shqipëri në këtë fushë. Dhe një pyetje e fundit, është e vështirë ballafaqimi së kaluarës me, po themi, brezin që ka jetuar në kohën e diktaturës. Ju po bëni një përpjekje të madhe për të njohur me këto të vërteta të rinjt, si po shkon ky proces, apo e pranojnë të rinjt, apo bëhen pjesë e këtyre eventeve? Të rinjt, pjesë e këtyre eventeve, tani kjo ishte, po themi, vizita e platformës, kishte një fokus tjetër, por gjithçka që ne bëjmë, të paktën në instituti që unë drejtoj DMC-ja, gjithçka që bën ka në fokus të rinjt, ka në fokus debatin e gjerë publik, ka në fokus mësuesit në gjithë shkollat, të cilat kanë një përgjegjësi direkte dhe një kontakt direkt me të rinjt. Me që jemi këtu, në fakt, ne akoma nuk e kemi bërë publike në fund të takimeve të ditës së sotme mes platformës dhe institutit që unë drejtoj DMC, do të nënshkruhet një marrëveshje e përbashkët për po themi konkursin ton pyetgjyshrit, i cili bëhet tani prej shumë vitesh dhe është po themi shumë i njohur, një marrëveshje me platformën do t'i garantojë fituesve një vizitë në vendet e kujtesës pastaj në Europën qendrore, por do t'jetë, pra, duke qenë që kemi platformën, le ta themi, do t'jetë e gjithë juria e konkursit të këtij viti do t'jetë ndërkombëtare, pra do të marrë një jehon shumë të madhe dhe jashtë, kështu që jemi shumë të gëzuar që në kuadër të këtij takimi të bëjmë diçka edhe në këtë fushë, pra për t'i motivuar të rinjt tanë që ta ndajnë dhe ata përvojën e tyre, ta krahasojnë përvojën e tyre me të rinjt të tjerë në vende të tjera, të cilat kanë kaluar të njëjtën histori si ne. Ne ju urojmë suksese në gjithë të mision, po themi, edhe të zbulojmë sa më shumë të vërteta. Alban, nëse dëshiron diçka tjetër për të ndarë nga takimi me të ftuarit tanë? Luela, në fakt jo nga takimi, por me zonjën Godole kemi mundësi të rikthehemi pak aktualitetit dhe zhvillimeve të fundit. Në 75 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë, në bulevardin kryesor të kryeqytetit, janë vendosur disa figura në shenjë nderimi për vendin në këtë datë rëndësishme. Megjithatë, zonja Godole ka pasur një reagim në rrjetet sociale ku thoshte se është një akt përdosës që kontribon në një diferencim ose ndarje të re me ne dhe ata. A mund të na thotë diçka më shumë? Po, patjetër. Zonja Godole, në fakt, ju keni reaguar në një postim në rrjetet sociale mbi portretet që kemi vendosur për gjatë bulevardit. A mund të ndani me neve këtë reagim tuaj? Po, reagimi në fakt erdi pasi pash portretet e varura, që mu duk një shakale, ta themi pak krip, sikurse edhe kam shkruar, se si në të njëjtën formë, edhe estetikisht, në vendin ku kemi pasur, po themi pak vite më parë martirët, të cilët janë dënuar, ekzekutuar, atëhere kishim, po themi, fytyrat të personave, disa për të cilëve janë evidentuar nga kolegët e mi që punojnë në këtë fushë si persekutorët e tyre. Kjo për mua është e pafalshme, nuk kam asgjë, po themi, kundër nderimit të gjithë atyre partizanëve dhe shqiptarëve të cilët e mbështetën luftën dhe luftuan për çlirimin e vendit, absolutisht jo. Po për sa kohë ne si shoqëri, ne si shtet, ne si Shqipëri, ne si shqiptar, nuk kemi ndarë deri tani, nga 90-ta deri tani, se sa prej këtyre partizanëve, të cilët për fat keq, menjëherë pas marrimit të luftës, morën pozicione drejtuese. Nuk po flasu për partizanët e zakonshëm, por kanë qenë pikërisht komandantët dhe partizanët e famshëm të njohur, të cilët i kemi këto ditë edhe në bulevardin ton. Sa për i tyre, pra, në çfarë pozicionesh ishin ata pas luftës dhe çfarë përgjegjësish kanë ata direkte mbi krimet dhe persekutimin e kryer për 45 vite. Për sa kohë ne nuk e kemi bërë këtë ndarje, për sa kohë nuk jemi të sigurt se kush ka bërë çfarë dhe nuk kemi një listë të saktë, po themi, të gjithë përgjegjësve të krimeve të kryera, unë do të thosha që ky është një provokim i rëndë për familjarët e viktimave gjatë komunizmit dhe nga ana tjetër na tregon që
kemi një lloj dhune do ta quaj, një lloj force të pushtetit qendror i cili na detyron ne si shoqëri që ta shohim historinë sikurse politika, po themi qeveria aktuale do që ta shohi, pra që do thosha nuk është mirë për Shqipërinë dhe nuk i shërben, po themi asaj që ne duam që të ndërtojmë në Shqipëri pas 30 vitesh, pasi e kemi qenë mjaftueshëm 45 vite në një shoqëri, në një sistem, në një regjim totalitar, i cili çdo gjë e vendoste nga sipër poshtë dhe nuk mendoj që është e vendi tani pas 30 vjetësh që jemi në demokraci dhe po përpiqemi të etablojmë demokracinë në Shqipëri, që historinë prapë, domethënë t'ia lëmë në dorë politikës. Shpresoj të na kenë dëgjuar edhe për këtë mesazh, po themi që po japim përmes kësaj interviste. Zoja Godole, përfaqësuesi i platformës ndërkombëtare të kujtesës, faleminderit për këtë komunikim dhe suksese. Luela, falënderim edhe për ty. Ndërkohë ne rikthehemi me të tjera zhvillime, mbetemi në aktualitetin në vend. Prokuroria për krime të rënda zbuti akuzën e ngritur ndaj Suel Çelës dhe 2 të bashkëpandeurve për përplasjen me policinë tek tregu agro-ushqimor në Elbasan. Ndonse u gjykuan për tentativën e vrasjes së një punonjësi policie, prokuroria i kërkoi gjykatës të shpall fajtor për kundërshtim të punonjësit të policisë. Përplasja e makinës së policisë tek tregu agro-ushqimor në Elbasan nuk ishte një tentativë vrasje ndaj ish drejtorit të policisë së këtij qyteti, por një kundërshtim me dhunë i forcave të rendit. Prokuroria për krime të rënda doli në këtë përfundim duke zbutur akuzat për të dyshuarit e ngjarjes Suel Çela, i njohur si Marius Lulaj dhe Nea Bekteshit. Ndryshimi i akuzës nga vrasjen rrethana cilësuese mbetur në tentativë në ato të kundërshtimit me forcë të policisë dhe goditja për shkak të detyrës u bë gjatë leximit të konkluzioneve përfundimtare të prokurorisë. Pas këtij ndryshimi, që i shpëtoi të pandehurit nga dënimi i rënd nëse shpalleshin fajtor, prokuroria kërkoi 7 vite burg për Suel Çelën, i gjykuar në mungesë. Për Enea Bekteshin u kërkuan 6 vite burg. E njëjta mas dënimi, ju kërkuaj gjykatës edhe për të pandehurin Kelman Xhaferi, i akuzuar për armbajtje pa leje dhe largim nga vendi i vuajtjes së dënimit. Në pretensë thuhej se Suel Çela, i dyshuar si drejtuesi i Audit, u tradhtua nga një puro e gjetur në mjet. Sipas prokurorisë, nga kjo puro është përfituar material gjenetik që përputhej me ADN-n e të dyshuarit Çela. Përplasja tek tregu agro-ushqimor në Elbasan ndodhi në shtator 2017. Dyshimi nëse ishte apo jo tentativë vrasjeje u ngrit edhe gjatë hetimit, çka bëri që vendosjen të bëhej ping-pong për kompetencën mes prokurorisë së Elbasanit dhe asaj të krimeve të rënda. Ndërkohë, reforma zgjedhore vazhdon si kundër edhe puna e ndarë e parlamentit dhe opozitës së kryesuar nga Partia Demokratike jashti. Grupet e punës zhvillojnë sot mbledhjet e radhës. Në parlament do të merret mendimi organizatave të shoqërisë civile të specializuara në ekspertizë për ligjet dhe problematika zgjedhore. Tek Partia Demokratike, mbledhja pritet të fokusohet jo vetëm tek oponenca e draftit që po diskutohet në kuvend mbi disa rekomandime të OSBE-Odirit, sikundër vetë demokratët do të bëjnë propozimet e tyre lidhur me rekomandimet që vijnë nga OSBE-Odir. Fokusi i të dy palëve është që reforma zgjedhore të kompletohet brenda dhjetorit sipas këndvështrimeve të tyre, por ndërkohë nuk ka ende një shenjë për një dialog përbashkues. Ndërsa rrugtimin për Shqipërinë, Lulzim Basha e nisi nga Elbasani me studentët. Duke fajsuar qeverinë për largimin e tyre masivisht jashtë vendit, Kryedemokrati tha se gjithçka do të ndryshojë me ardhjen e tij në pushtet. Pas dëgjesave në rrethe, Basha do të përgatisë edhe platformën për qeverisjen e ardhshme. Dhe dështimi me rinin është dështimi më i madh i kësaj qeverie, i këtij pushteti. Në një kohë materializmi, Lulzim Basha të rinjve të Elbasanit u premton shpresën. Zotimi im është zotimi kryesor i Partisë Demokratike. Imi personal është të kthejmë shpresën në vendin tonë. Prandaj dhe betejë jon është përqendruar tek ndryshimi i këtij modeli. Dhe ndryshimi i këtij modeli parakusht ka ndarjen e politikës nga krimi. Rrugtimin për Shqipërinë, Basha e nisi me studentët, të cilëve u tha se me ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet do të vërë në dispozicion të shumë studentëve buxhetin e shtetit për pagesën e tarifave. Që vjen nga një familje me të ardhura nën 640.000 lekë të vjetra në muaj, do të përfitojë 100% rimbursimin e tarifës nga buxheti i shtetit me Partinë Demokratike nesër në pushtet. Studentët që vinë nga familje mbi 640.000 lekë të ardhura në muaj do të përfitohet 50% e tarifës
Përshëndetje zoti Basha. Ky ishte turi i parë i Bashës, i cili më tej gjatë javës do të ndalet në Korçë, Shkodër, në Vlorë dhe në Krujë, për të rikthyer në javën e ardhshme me biznesin. E pasi të ketë dëgjuar dhe ata, Basha duket se do të ketë gati një platformë qeverisjeje në çdo moment kur zgjedhjet mund të zhvillohen. I vëm pikat mbi i dhe t'ju sjellim një program realist i cili të shkojë drejt për drejt në zgjidhjen e atyre problemeve, halleve dhe në ofrimin atyre shpresave dhe rrugës për ta nxjerrë vendin nga kriza. Në vizitën e zhvilluar në Maqedoninë e Veriut, presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli tha se vendimi i Brukselit për mosqeljen e negociatave mund të ndryshojë brenda pak muajve. Sassoli rikonfirmoi mbështetjen e palëkundur të institucioneve evropiane për zgjerimin. Vendimi i Brukselit për moshapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut mund të ndryshojë brenda pak muajve. Me këtë mesazh e vizitoi Shkupin presidenti i ri i Parlamentit Evropian David Sassoli. Mendoj se disa vende të cilat kishin rezerva kanë filluar që tani të ndryshojnë qëndrim dhe kjo është shumë pozitive për ne. Pas takimit me Zoran Zaev, Sassoli tha se Maqedonia e Veriut duhet ta shfrytëzojë këtë periudhë për të vazhduar reformat dhe për të mos e lejuar bllokimin e tyre. Vendimi i Këshillit Evropian sipas tij nuk është dështim, por një lloj frenimi për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Ne jemi më të fortë sepse të gjitha institucionet evropiane janë në anën tonë dhe janë të bindura se Maqedonia e Veriut duhet ta fillojë procesin e bisedimeve. Të gjitha kushtet për këtë janë arritur. Kryeministri Zoran Zaev përsëriti qëndrimin e tij se nuk ka alternativë tjetër për Maqedoninë e Veriut përveç rrugës drejt integrimit në BE. Për Sassolin kjo është vizita e parë jashtë Brukselit që prej zgjedhjes në krye të Parlamentit Evropian. Në data 2 dhe 3 dhjetor ai pritet të vizitojë Shqipërinë. Përpara takimit të 2-3 palësh, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kontaktoi me anë të telefonit me kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe atë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Një bisedë e shkëlqyer me Edi Ramën dhe Zaev para samitit të rëndësishëm në Ohër në 9 nëntor, shkruante ai në Instagram, ndërsa më herët Vučić tha në një konferencë përshtyp se bisedimet për krijimin e një zone mini Schengeni ballkanik me Tiranën dhe Shkupin vazhdojnë. Presidenti serb theksoi ndër të tjera se heqja e pengesave të lëvizjes së lirë të madrave, shërbimeve, njerëzve dhe kapitalit do të bëhet edhe me vende të tjera të rajonit, por Kosova dhe Mali Zi nuk kanë bërë asnjë përpjekje që t'i bashkohen kësaj nisme. Shtyrja e mëtejshme e vendimit për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut do të ishte një gabim historik që përcjell një mesazh të gabuar për të gjithë rajonin. Qëndrimin e tij zëvendës ndihmës sekretari i shtetit dhe i dërguari i posaçëm për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, e përsëriti pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Beograd. Palmer tha se Shtetet e Bashkuara mbështesin perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor dhe do të bënin gjithçka për të bindur BE-n të ndryshojë pozicion para takimit të liderëve në Zagreb në muajin maj. Shmange tragjedia me refugjat në Greqi. 41 emigrant të paligjshëm të fshehur brenda një kamioni frigoriferik janë zbuluar dhe shpëtuar nga policia lokale në afërsi të Selanikut. Sipas raportimeve, gjendja e tyre ishte mjaft kritike dhe gjendeshin në limit të mbytjes për shkak të mungesës ajrit. Policia greke bëri me dije se shumë prej emigrantëve vinin nga Afganistani. Të gjithë ishin meshkuj të moshave nga 20 deri në 30 vjeç. Destinacioni i tyre besohet të ketë qenë ndonjë shtet i Bashkimit Evropian. Për këtë ngjarje, autoritetet kanë ndaluar shoferin e kamionit, një shtetas nga Gjeorgjia, i cili akuzohet për trafik të qenieve njerëzore, ndërsa një tjetër shtetas turk është shpallur në kërkim pasi u aratis gjatë kontrollit nga policia. Ngjarja vjen disa ditë pas tragjedisë ku humbën jetën 39 emigrantë në brendësi të një kamioni të zbuluar në Britani. Irani kujton 40 vjetorin e mësymjes ambasadës amerikane në Teheran dhe pengmarrjen e personelit diplomatik. Vdekja e Amerikës ishte thirrja e mira e qytetarëve që dolën në shesh. Në 4 nëntor të vitit 1979, student revolucionar iranian mësyn ambasadën amerikane në Teheran dhe morën peng personelin e saj për 444 ditë.
40 vjet më vonë, miravet u mblodhen pranë godinës ku dikur ishte ambasada, me thirrjet vdekja e Amerikës. Marshime dhe manifestime po mbahen në rreth 1000 komunitete përreth vendit. Të rinjt islamik sulmuan ambasadën menjëherë pas rrëzimit të shahut të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara dhe 52 amerikanë u mbajtën peng për gati një vit e gjysmë. Dy vendet kanë qenë në armiqësi të thellë që atëherë. Amerikanët vazhdojnë aktet armiqësore ashtu si akrepi helmues, natyra e të cilit është të pickoj. Ai nuk ndalet nëse nuk e shtyp. Marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Teheranit u përshkallëzuan ndjeshëm që kur presidenti amerikan Donald Trump braktisi marrëveshjen bërthamore mes Iranit dhe fuqive botërore. Mbi bazë të saj, Republika Islamike pranonte kufizimin e programit nuklear në këmbim të heqjes së sanksioneve perëndimore. Shtetet e Bashkuara kanë rikthyer sanksionet dhe retorika që vjen nga Irani, sinjalizon se rikthimi në tryezën e negociatave është një mundësi e largët. Ayatollahu Ali Khamenei ka ndaluar zyrtarët iranian të zhvillojnë bisedime me Washingtonin. Ndërprerja e bisedimeve me Shtetet e Bashkuara nuk është diçka emocionale, mbështetet në një logjik të fortë. Bllokon përpjekjet e armikut për influencë si dhe tregon fuqinë dhe dinjitetin e Iranit. Në Iran, 4 nëntori shënohet gjithashtu si dita e kombëtare e luftës kundër arrogancës globale. Shohim dhe të rejat nga sporti. Bylisi nuk është më surprizë në kategorinë superiore. Ballshotët mundën vllaznin në Shkodër me rezultatin 0-1 në javën e 11 të kategorisë superiore. Në Loro Boriçi vendosi gjithçka një gol i Jankut në minutën e 16. Polemikat nuk munguan në këtë takim, fillimisht pas anulimit të golit të Zogajt në minutën e 3 për një pozicion të dyshim të jashloje dhe më pas për golin e Bylisit, të cilin fillimisht e anësori anuloi, ndërsa kryesori e konsideroi të rregullt. Tashmë Bylisi është ngjitur në vendin e dytë, vetëm 1 pikë pas Partizanit kryesues. Thuaj se ka përfunduar shitja e biletave ekonomike për ndeshjen ndaj Francës në arenën kombëtare. Vendet e fundit mund të sigurohen vetëm online, ndërsa faza e 2 do të nisë me shitjen e biletave në tribunën Kashi. Përfundon faza e parë shitjes së biletave për ndeshjen Shqipëri-Francë, e cila do të luhet më 17 nëntor në stadiumin e ri Arena Kombëtare. Në dyqanin zyrtar të Federatës, sportelet për biletat me çmimet më të lira nga 1500 lekë të reja deri në 3000 lekë janë mbyllur. Vendet e fundit të disponueshme u shitën vetëm online. Biletat me çmimet më ekonomike për ndeshjen ku do të inaugurohet impjanti i ri në Tiranë u shitën në kohë rekord. Ato përfunduan në më pak se 48 orë nga nxjerrja në shitje, pavarësisht ankesave të tifozëve për shitjen e kombinuar me biletat e ndeshjes ndaj Andorrës të njëjtën e ardhshme në Elbasan Arena. Për të kuptuar interesimin e shfaqur nga tifozët, shërben ritmet e ndryshme të shitjes së biletave. Për sfidën me Andorrën, nga 12.800 bileta në dispozicion deri më tani janë shitur vetëm 1200 vende, afro 10% e stadiumit. Për duelin me Francën, i cili luhet më pas, nga kapaciteti prej 22.500 vendesh, është në dispozicion afro 40% e stadiumit. Nëse tribuna kryesore ishte e gjitha e rezervuar, shitjet në tribunat pasportave kanë ecur me ritme të pabesueshme. Kurreshtja për stadiumin e ri apo dueli ndaj kampionëve të botës në fuqi sollën një garë mes tifozëve për të siguruar një vend në stadium. Tani faza e dytë e shitjes lidhet me biletat që kushtojnë më tepër. Ato ndodhen tek Arshia si pjesë e tribunave e ku çmimet variojnë nga 4000 deri në 5000 lekë të reja. Pak orë me shi, por dielli buzëqeshi sërish mëngjesin e sotëm. Me sa gjatë do të qëndrojnë, e thot Tanja Porja. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues, a dy sjene, në fakt edhe orët me diell nuk është se do të vazhdojnë shumë gjatë, megjithatë për ditën e sotme do të kemi në zonat jugore dhe pjesën më të madhe të qendrës dominim të motit të kthjellët në territor, kemi në veri vranësira dhe rreshje të pakta gjatë ditës së sotme, por kjo vijon edhe gjatë ditës së nesërme. Megjithatë, kushtet e motit të kthjellët do të jenë prezente në territorin shqiptar deri nesër në mesditë, ku presim sërish fuqizim të vranësirave, rreshje me intensitet mesatar dhe deri intensiv fillimisht në veri dhe gradualisht gjatë mbrëmjes së të mërkurës dhe gjatë natës dhe ditën e njëjtë, rreshjet me intensitet mesatar dhe intensitet të lartë vijojnë gradualisht nga veriu në qendrët e zonat jugore. Edhe dita e premte mbetet me rreshje, por më të pakta fundjava sjell rreshje vetëm në zona të izoluara. Dita e mërkurë, pra mbrëmjes së mërkurës dhe deri mbrëmjen e së njëjtës, paraqit dhe
situata më problematike në territor, rreshje mesatare deri intensive në pjesë më të madhe të territorit shqiptar, ku nuk mungon mundësia e shfaqjes sërish të përmbytjeve, kjo në zonat e izoluara dhe jo përmbytje masive. Temperaturat nuk ndryshojnë, ka një luhati të lehtë nga dita në ditë, megjithatë një rënje të ndjeshme presim vetëm ditën e shtunë dhe të dielën alba. Ky është informacioni deri në këto momente këtu për Ditarin orës 9. Me sa duket, një tjetër javë e paqëndrueshme na pret. Tanja Porja, unë të falenderoj për informacionin e vazhdueshëm. E ndërkohë ne rishojmë edhe njëherë bashkë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Reforma zgjedhore vazhdon si kundër edhe puna e ndarë e parlamentit dhe opozitës kryesuar nga Partia Demokratike e Jashti. Grupet e punës zhvillojnë sot mbledhjet e radhës. Pas fondit monetar ndërkombëtar dhe Bankës Botërore, edhe qeveria ul parashikimin për rritjen ekonomike. Nga synimi fillestar 4.3% tashmë shpresohet mbyllja e vitit me 3.4%. Qarkullimi me mjetet e transportit publik në Tiranë nuk është makthi qytetarëve vetëm në ditët me shi. Rritja e çmimit nuk e ndryshoi situatën me vonesat e autobusëve në stacione, mbi ngarkesën e tyre dhe ajrimin e vështirë. Pedagogët ngren alarmin se gjua shqipe është në urgjencë kombëtare, studentët nuk njohin më as kohët e foljeve. Profesorët e gjuhësisë kërkojnë nga qeveria politika konkrete për mbrojtjen e saj. Krimet e rënda ndryshuan akuzën ndaj Suel Çelës në gjykimin për përplasjen e famshme me polici në tregun agroushqimor në Elbasan. Nga tentativë vrasje të një punonjësi të policisë, prokuroria i kërkoi gjykatës që ta shpallë fajtor për kundërshtim të punonjësit të policisë. Të nderuar shikues, kjo ishte e gjitha e përgatitur për mëngjesin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë ritakohemi në 13 deri atëherë qëndroni me A2 CNN.